ai përgjim. Dhe që është e gjëja më e kotë në përgjosh mua, se unë i të gjitha hapur, dhe është kotë harqës në përgjosh mua, po ai përgjim ka të bëj me faktin, në cili mund të pletohet i gjithë edhe publikisht, me logikën, ja, aty jemi në pas zgjedhjeve të 2017, zgjedhjeve jo vendore, në 2017, në 2017, dhe ne po diskutonim, jo në nivelin e brendshëm, pra ishim dhe me institucionet tjera duke diskutuar, shiko, ndërtimet pa leje që nuk mund të legalizohen, dhe ka një masë shumë të madhe të tyre, nuk mund të thua që unë nuk legalizoj, shko vrit vetë. Pse? Sepse, normalisht, ta njerës, ja një minë, të lutëm, ta njerës, ta them, ta shpikoj dhe atë, ta njerës, në momentin që ju thua këtë, bën mish për të ndë njerës, të shprej që ka përdorë të mish për top, për palën tjetër. Ky do thot, ai që është opozit, premton dhe hanë. Qeveria juve si legalizon shtëpitë tuaja të ndershme, gjaku juaj, disa juaj. Ligji i parë që do bëjmë është ditën e parë do merrni lejet e legalizimit. Si plasit, e di që është opozit. Kur të vi pastaj shiu pa tiqen. Pra të thuash thjesht që nuk ja u legalizoj, thjesht këta i hedh këtë mas njerëzish në krahun tjetër. Atëherë ai gjen mënyrën e por nga ana tjetër, një pjesë e tyre dhe kjo ishte pjesë e përgjimit, që unë thoja aty, është krim të legalizohen. Dhe nga kjo pikpame, besoj që duhet marrë qoftë si shenjë përgjegjshmëri, qoftë e imja, qoftë e qeverisë. Pra ne themi, po, është krim të legalizosh në zonë të mbrojtë. Është krim të legalizosh, po shpilohet tensionit lartë. Është krim sepse dëmton, mund dëmtoj linjen, po dëmton dhe ata kalamaj që jetojnë aty. Është krim të legalizosh si për kanadit, është krim të legalizosh në putrin, të këshu me rrë. Është krim? Po. Edhe unë atë të thashtë, po, është krim të legalizohet një pjesë e tyre. Atë edhe vidim një mënyrë që se si do të trajtohen këto. Dhe në fakt, ligji i ri që po diskutoj, dhe jemi 2017 me të. Pas jedhe, ligji i ri që u bën 2018, trajton dhe pikërisht që qarë do të bëhet për këtë mas të tyre. E vetë një gjë në atë është që nuk u thë, e pare që u mbajt aqë vite, për ta pasur një ditë para zgjedhjeve, si do të thotë mënyra pra për të trajtuar njerëzit si dele që një ditë para zgjedhjeve po e themi këtë që ti na tosen me lame në qeverinë dhe votojnë kundër. Dhe dyta, fakti që nuk u tha që ky përgjimi është 2017. Pra nuk heq asnjë fjalë të asaj dhe sa po thash të njëjta fjalë që janë thënë në atë. Shumë kemi në të shpite vjetra, jo, shpite vjetra i hyjnë në përhyjnë, jo, shpite vjetra hyjnë në proces. Atëre, jashtë kamerës, atë mund të të gjithë të gjithë. Po të qëllë thonë përsej, që jata me hyjnë. Jashtë kamerës, e kjo gjë ka një zgjidhje, po e ka jashtë kamerës. Por, se të ka të bëjme, ka një logikë. Shpite vjetra konsiderojnë që pavarësisht nga fakti që janë historike dhe shteti ka detyrimin që të dëmë shpërblej për ato. Dhe në fakt, ne tani ishim në Buno, e njëta që po ndodhë dhe në tërmi, po regjistrojmë pikërisht shpite vjetra të ndërtuara para 200 vjetës dhe para 300 vjetës dhe po marrin truollin për erë të parë një historinë e tyre, pikërisht të banesë. Faleminderit dhe mirupafshim sërish.